Prokuroria Speciale do të punoj sërish në akt akuzën për masakrën e Mejes dhe atë në rajonin e Rekës së Keqe në Gjakov. Gjykata themelore e Prishtinës i ia ktheu prokurorisë akt akuzën në mungesë ndaj 53 personave për përmirësim, duke i kërkuar ndër të tjera që të identifikojë veprimet e të pandehurve në raport me veprën penale për të cilën akuzohen. Sipas gjykatës, akt akuzës i mungon shpjegimi për arsyet për ngritjen e saj, bazuar në rezultatet e hetimit dhe provat që vërtetojnë faktet kryesore. Të paraqes shpjegimin e arsyeve për ngritjen e akt akuzës bazuar në rezultatet e hetimit dhe provat që vërtetojnë faktet kryesore në atë mënyrë që të identifikojë veprimet e të pandehurve në raport me veprën penale për të cilën akuzohen, të identifikojë se cilat nga faktet vërtetohen nga ana dëshmive të dëshmitarëve të propozuar për shqyrtim gjyqësor dhe cila është relevanca e dëgjimit të dëshmitarëve të propozuar në akt akuzë. Gjykata fillimisht i ka dhënë kohë prokurorisë speciale 2 muaj që ta paraqes akt akuzën e plotësuar, por me kërkesë të saj i është aprovuar zgjatja e fatit edhe për 6 muaj. PSRK-ja me datë 2 korrik ka paraqitur kërkesë për zgjatjen e afatit për plotësimin e akt akuzës edhe për 6 muaj, andaj gjykata aprovon kërkesën. Nga Fondi për të drejtën humanitare e vlerësojnë të duhur veprimin e gjykatës në mënyrë që gjykimi të jetë i drejtë. Është shumë e rëndësishme që të procedohet ky rast, sepse nuk e mbartin përgjegjësinë vetëm zyrtarët më të lartë, policuar dhe ushtarak, po ka pasur një numër të madh të njerëzve, pjesëtarë të forcave policore dhe ushtarake që janë përfshirë në kryerjen e këtij krimi. Masakra e Mejes ishte pjesë e akt akuzës ndaj krerëve të shtetit serb edhe në tribunalin e Hagës për fshir Slobodan Miloševićit. Ndërsa, si pas akt akuzës së prokurorisë speciale që ungrit në 10 orë të 2023-ës, gjatë periudhës 27-29 prill të 1999-ës, gjatë një operacionit të përbashkët nga grupe paramilitare serbe, UJS dhe MPB-s u vran 370 civil. Prokuroria i ngarkon 53 persona për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit në bashkryerje dhe kundër tyre ka propozuar mbi 300 dëshmitar.